Një nga çështjet me të cilat unë shpesh jam përballur edhe nga njerëz shumë të njohur të medias, të politikës, të biznesit në Shqipëri, çojnë mesazhe dhe pyesin a kemi nevojë për viza në Finlandvend. Aplikacioni që ne prezantojmë sot e ka të gjithë informacionin të integruar. Pas kësaj deklarate të ministrit të jashtëm, u duk se gjithçka tashmë do shkonte vaj dhe askush nuk do ta shqetësonte më atë në telefon. Por një verifikim i hollësishëm i aplikacionit të lançuar pak ditë më parë i konsulata rezulton se informacionet në të jo vetëm nuk janë të sakta, por në disa raste nuk përputhen as me listën e publikuar në vetë faqen e ministrisë. Top Channel ka krahasuar informacionet që ndodhen në aplikacionin e-konsullata me të dhënat e IATA-s, Shoqatës Ndërkombëtare të Transportit Ajror, autoritetit më të lartë të trafikut ajror. Nëse referohem me aplikacionit, shqiptarët mund të udhëtojnë pa viza vetëm në 48 vende të botës. Por nëse zgjedh të besosh IATA-s dhe jo e-konsullatës, shtetat si shqiptar mund të udhëtojnë lirshëm në 89 vende. Aplikacioni ka informacione të mangëta krahasuar edhe me vetë faqen online të ministrisë, sipas të cilës shqiptarët udhëtojnë pa viza në 50 shtete. Ajo që bie në sy është mungesa e plotë e informacionit për shtetet ku çdo shqiptar mund të pajiset me vizë, por në aeroport pra pa penguar lëvizjen me radhë aplikime në ambasadë. Janë 31 shtete për të cilat në aplikacionin e Ministrisë së Jashtme thuhet se duhet të aplikohet për vizë ose për kartë turisti. Ndërsa në të vërtetë qytetarët mund të hipin avionit vetëm me pasaport dhe vizën ta marrin në momentin e zbritjes në aeroport. Gjithashtu janë një sër shtetesh apo ishujsh për të cilat në aplikacion theksohet domosdoshmëria e marrjes së vizës në seli diplomatike jashtë vendit, por që në të vërtetë në to mund të udhëtosh edhe duke pasur një vizë të Britanisë së Madhe, Kanadas apo Shteteve të Bashkuara, siç është rasti i shumë shteteve në Amerikën Qendrore, Karajibe apo Amerikën Latine. Paradoksi më i madh në fakt është që e-konsullata nuk ka asnjë të dhënë për shtetet ku duhet e-viza, ose thënë më thjesht, aplikimi online për pajisjen me vizë në së paku 9 shtete. Këto janë provat që në 4 shtete për të cilat e-konsullata specifikon që duhet vizë, pasaporta shqiptare ka hyrë pa vizë ose me vizë në mbërritje. Ndërkaq në aplikacion për mira pasaporta shërbimi dhe diplomatike ka zero informacion. Top Channel u interesua dhe pranë Ministrisë së Jashtme, e cila deklaron se të dhënat për këtë aplikacion janë marrë nga marrëveshje dy palëshe mes shteteve, por që gjatë verës sipas saj shtetet e caktuara aplikojnë politika lehtësuese. Nëse zgjedh mos t'i besosh as IATA-s dhe as ministrisë, atëherë është mirë të verifikosh në person. Për shembull, sipas Ministrisë së Jashtme, nëse do të udhëtosh në Iran, ti duhet patjetër të paraqitesh në këtë ndërtesë për të marrë një vizë. Top Channel kontaktoi me ambasadën e Iranit dhe në fakt, një shtetas shqiptar mund të hipë lirshëm në avion vetëm me pasaportën e tij dhe vizën turistike ta marrë sapo të mbërri në aeroportet e qyteteve kryesore. Ashtu si në fakt njofton IATA, por jo e-konsullata. Buqësia e kënaqur e ministrit duhet të presë edhe pak, derisa të rifreskojë aplikacionin e shpallur me aq bujë. Për Top Channel nga ambasada e Iranit në Tiranë, Thimi Samardžiu.